اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا وحال المسلمين إلى أحسن الحال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لك الحمد في دنيانا وأخرانا، لا نحصي ثناء أنت كما أثنيت على نفسك. لم ترحمنا وتغفر لنا لنكونن من الخاسرين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقي إلا بالله ولا اعتمادي وما توكلي إلا بالله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول تبارك وتعالى: وكان فضل الله عليك عظيما. صدق الله العظيم. ويقول تعالى: ورفعنا لك ذكرك. يقول المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم في حديثه: قالوا: ما هي أفضل الأعمال يا رسول الله؟ قال: العلم بالله. فقيل له: أي العلم؟ قال: العلم بالله سبحانه وتعالى. فقيل: نسأل عن العلم فتجيبنا عن العمل، نسألك عن العمل فتجيبنا عن العلم. قال: إن قليل العلم ينفع مع العلم بالله، وإن كثير العمل لا ينفع مع الجهل بالله. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما قال. Xhemat i ndershëm, na jemi në vazhdimin e temës Allahu Xhelle Xhelaluhu ve Xhelle Shanuhu, inshallah. Ramazanin sot prej gjithë muslimanëve anekand botës kabul e ka bo. Salavatin dhe selamin që po e çojmë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Allah e dërgoftë te vorri i tij i shenjtë. Inshallah, për çdo selam edhe salavat zotërisë që i çojmë ne, Allahu ka 10 sevape mbi ne i zbrit. Hadisin me të cilin ngelëm pramna n'dersin e sodit, gjysmën e hadisit do ta vazhdojmë sonte edhe në vazhdim. Tha Rasulullah alayhi salatu wassalam: Innakum asbahtum fi zamanin kathirun fuqaha'uhu. O ju shokët e mi, o ju sahabët e mi, tha, ju keni ardhë me një kohë ku fukahat, ulemat e dinit islam janë shumë. Në kohën e pejgamberit a.s. Ishte e vërtet një me. Kejt shokët e atij, kejt ishin dijetarë të mdhaj. Kalilun kurrauhu. Tha, ata që e lexojnë Kurani Kerimin edhe diturinë janë pak. Pse ka thonë kështu? Tha, kathirun fukahauhu, kalilun kurrauhu. Tha, ulemat në kohën teme, tha, janë shumë. A lexuesit e diturisë janë pak. Pse kështu? Atëherë xhemat, pak njerëz kanë ditë me shkrujt edhe me lexu. E po dituria ka marrë pra, nëpërmjet mësumës përmendsh. Ishte koha e freskijës trunit, më e madhja në gjitha kohat, kur një njeri atë shka e ndëgjonte prej qetrit, asnjë fjalë nuk i mungonte mo. Ku pa shku puna, 100 herë kemi thonë, se njëri një kaside, një vjersh me 1000 vargje e lexonte, ai qetri 1000 vargje me një të ngume dinte përmendsh kejt. Për atë shkak, tha Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ju në kohën e juv jeni kur dijetarët janë shumë, lexuesit janë pak. Wa khutabauhu qalil. Edhe fjalë mbajtësit, spjegues, edhe këto janë pak. E dini xhemat pse ka thonë kështu? Se në kohën e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam njerëzit nuk jipshin fetvaja. Ato dijetarët e mëdhej që silleshin rreth Muhammed Mustafas nuk jipshin fetvaja. Pse a thu në kohën e tij s'kanë dhënë fetvaja? Kush me dhënë fetva? Tu u konë ai gjallë? Qe ku e ki pejgamberin alejhi salatu selam, shko vete. Ai ishte? zotëria që e vente sheriatin në, nëpërmjet Kurani Kerimit. Pra, tha, Khutabauhu qalil, tha ato çka folin janë pak. Wa sailuhu kathir, qalilun qalilun sailuhu. Tha në kohën teme Në kohën teme pyetsat janë pak. Pse ishin kohën e Muhammed a.s. ato çka pyesin pak? Ishin pak se çdokush prej atyve ishte i freskët me ndëgju dhe me kuptu me të parën shumë mirë, sa që shumë pak ju dashte pejgamberin me vet mas. Kishin nu ren. Njoni shkojke në pazar në sabah, gjithë ditën punojke, shoqen e vet e like me ngu, çka po ven prej qiellit te Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mbrëmje e mësojke përmendsh. Nesrit u ndroshin. Pse me ve? S'kish nevojë Rasulullah alaihi salatu wasallam hiç pa nal me parashtru pyetjet. Tha wa kathirun mu'tu. Ato çka derdhin ilm kohën teme janë shumë. Pse? Kejt sahabët çka nishin, që vike pi Allahu xhelle xhelaluhu, edhe çka u folke hadis, ku e zatetshin qetrin pa me vullnet ja spjegojshin. Do thot derdhësit e diturisë kohën teme janë shumë. El amelu fihi khajru min el ilm. Këtu a qëllimi me mrri. Tha puna në kohën teme është ma hajrli se dituria. Puna me punu në kohën teme është ma hajrli se me ditë shumë. Në kohën e pejgamberit alejhi salatu selam. Tha wa sejeti zeman. Ka me ardhë koha. Kanë me ndrru raportet. Ka me ndrru koha ndryshe. Kalilun fukahauhu. Fukahat, dijetarët e fikhit, përgjegjësat e mëdhej të sheriatit, meseleve të sheriatit, do t'jenë shumë pak. Thash prom, ata që rrënjësisht e njofin islamin, numri atyve, do t'jetë në gishta. Pak do t'jetë. Kethirun khutabauhu. Kurse, ato çka folin për islam, Ato do t'jenë shumë pa numër. Plot. E njoni fol me ajete, qetri fol me hadise, njoni me ajete, qetri me hadise. A ka studiu mirë atë ajeta, s'e ka studiu mirë atë ajeta, a ka studiu mirë atë hadisa, s'e ka studiu, s'prish punë. Allah i ka thonë, pejgamberi ka thonë, Allah i ka thonë, pejgamberi ka thonë, katë rrotullohesh plot. Kalilun mu'tu, me vullnet dijetar që e stërvitin diturinë shumë pak do të ketë. Do të vjen koha kur hoxha do të shkojë në mëngjes në punë. Ora 6 apo 7 do të punojë deri ora në 2. Kur të bëhet ora 2, do të hipe kerrin të shkojë në shtëpi të vet, edhe t'i veshë pizhamat, edhe të rrijë në fotelën e vet në pizhama, t'i kalavite fëmijët e vet, se s'ka nevojë mo se a ka në punë 7 orë, 8 orë. Për sot e ka bitis mo. Katastrofa e umetit Muhammed Muhammed alayhi Katastrofa e muslimanëve. Ato çka kur a çpik të parën herë me punu 8 orë edhe me m'i vesh pizhamat mas dite, nuk ka konë lidhun me hoxhallarët kjo punë. Kjo punë nuk ka konë lidhun. Këta e kanë math hoxhallarët vetën. Me ka ka konë lidhun kjo? Robi, i shkreti n'feudalizëm, E kanë çu në punë sahati 6 sabale, e kanë pru në 12 natës te shpia. As i hangrëm mirë, as i frim mirë, puno gjithë ditën me kose, me shati e me drapën e me çekiç, the gur gjithë natën e gjithë ditën, kur me flet, kur m'u kthy te fmit, kanë bo hallkit revolucioni, revolucioni francez i njohur, revolucioni gjerman i njohur, revolucioni anglez i njohur, revolucioni rus i njohur, revolucioni Algjirit, revolucioni Egjiptit, kanë bo hallkit revolucioni, sa sa sahat duhet me punu një njeri në dunjo? Kanë ardhën deri te një konkluz se 12-16 orë një njeri duhet me pas rregullat tjera me familjen i lidhun, çka doja e të boje, a borxhin qeverisë ja ka 8 orë, qështu kanë thonë, 8 orë, shikshi. Hoxha i sodit e ka math këtë këpuc për veti. 8 orë, në 6 sabale me shku në zyre, me ardhë dhe mo mos me e zatet kurkun se a konë punë. Ki njeri s'a konë punë, ki duhet henez mas dite mu angazhu me hi n'punë. Për shkak se ne nuk e kemi me sahat, ne nuk e kemi me kohë. Me qenë se na, unë e kam argumente, jo kutura llaf veç me bo, me sulmu njerëz. Po me qenë se me kohë a kjo punë caktume, Allahu Xhelle Xhelaluhu e kishte bo që sahati 6 falet sabahi, sahati 8 e gjims, pauza o deve do deve tipo, pi 9 deri 9 e gjims falet dreka, në 12 e, dreka, në 12 falet iqinia, sahati 1 akshomi në 2 jacia, u kry 8 sahata punu mo zot, shtilirona 16. Dhe jo, po i ka daktis 5 vaktet e namazit 24 orë. Sa marrin verës ato prej kohës? Ora 3 gjims, 4, sabahi. Në 12, dreka, sa sahat bojnë këto? 8, 8 sahat. Ora 5 iqinia, edhe 5, 13 orë. Ora 7 e gjims, 8 akshomi, edhe 3, 16 orë. Jacia në 10 verës. Pra edhe 3 orë sa bojnë? 18 orë kohë. E Allahu Xhelle Xhelaluhu neve në 18 orë na paska majtë çutë. Orari jonë i punës kana ma i gatë se orari kozharës. Pra, ne kemi gabim këtu. Për shkak se kjo na e zvoglon punën. Për qatë Rasulullah a.s. ka thonë, para 14 shekujve, mu'tuhu kalil. Ato çka do ta derdhin ilmin vullnetarisht pa ndërpre, do t'jenë shumë pak. El amelu fihi khajrun min el ilm. El ilmu fihi khajrun min el amel, në atë zaman, dituria do t'jetë ma e mirë se puna, ma herli se puna. Në atë kohë do t'jetë ma herli me ditë se me punu, qështu do të vinë problemet më loja Rasulullah a.s. Kurse në temë, në kohën teme, është puna ma herli se dituria. Ma abad Allah Ta'ala, ma ubbid Allahu Ta'ala bi shay'in afdal min fiqhin fi din. Tha, ibadet më të dashur që kanë dashtë robt. Allahu Xhelle Xhelaluhu me afru Zoti Xhelle Xhelaluhu, është dituria rreth islamit. Me i njoftë shkencat fetare, me i njoftë ilmin e besimit, me i njoftë diturien rreth komentit Kuranit, me i njoftë hadisin, me i njoftë rregullat e fikhit, me i njoftë rregulloret e islamit, ku prishet edhe ku ndreqet një gja në këtë din, me shit edhe me ble sipas sheriatit, me u martu sipas sheriatit, me u da sipas sheriatit, çdo punë çka ta bajsh sipas rregullores së islamit, ibadet më të dashur që ke afru për veti te Allahu Xhelle Xhelaluhu është që ti sheriatin tand ta njifësh mirë. Wala faqihun wahid ashaddu ala ash-shaytan min alf abid. Një alim me një fshat, një alim me një popull, një dietar me një milet, për shejtanin është shumë ma i mundshëm, ma i mund, ma, kështu ma, ma i fuqishëm edhe ma i damshëm, ma i rrezikshëm se 1000 njerëz që i bojnë Zotit ibadet pa dije. Kam thonë pse kështu? Ka thonë shejtani shiqoni, atë që i ban ibadet Zotit pa dituri, na ka thonë shejtanat lujmë me te, sikur shka lujnë fmit me topin. Mu kështu, na shejtanat lujmë me te, sikur shka lujnë fmit me topin. Thonë, për shka i banin namaz ati? Dhe pa i sa të di çka a tu bo. Ai nuk ka të di çka a tu bo. Ne kejt vesveset e tona i kalojmë nëpërmjet në namazin e atij deri ta kryje, edhe shumë pak pi namazit atij lon për me gjet ai nesër. Lujmë me ta në namaz. Ja nis me bo hesap namaz. Mos t'i cekim gjona që i kemi spjegu 100 herë. Masi të lidhet eudhu billah, bismillah, tani henez disa derte i merr nëpërmend tu u falë. A shejtani, disa njerëz ndoshta e mendojnë një fa figure e cila vjen te na, kjo s'është realitet, ka thonë shejtanu jexhri fibni Adem mexhra dem, shejtani hec njonin pi neve mrena, sikur sha qarkullon gjaku. Shejtani qarkullon njenin prej neve mrena, sikur shka qarkullon gjaku i jonë. Do të thotë, aj, aj a mrena, po aj, aj çka don? Ai don me ja ngushtu jetën, Ai për me met ti i lirë, se ndryshe, ndëgjomni mirë çka po ju flas, xhemat i ndershëm. Kur, kur jam këtu te shejtoni e qarkullon mrena, sikur shka qarkullon gjaki jonë në organizmin tonë qashtu. Pra, qysh rrnojmë na kështu bashkë edhe ai edhe na me një ven? A thonë, jo, asht e mundun prej ti me qenë i lirë. Qashtu në gjak mrena, edhe ti me qenë i lirë. Si? A thonë, me ja ngushtu rrugët atij. Me ja ngushtu rrugët atij. Gripi është një smundje e cila ka një virus të vetin. Është i njohur me emrin virusi i gripit. Edhe ai virus i gripit, a është neve mrena? A është neve mrena, ai masi na smun, edhe na, na shqetëson, ashtu është me neve. Çka po i bojmë atina, pra? Virusit gripit, çka po i bojmë? Shkojmë te mjeku, edhe jep një penicilin, një garamicin, një gentamicin, një, një, një çorbamicin, ku e di unë se çka na jep ai? Edhe, çka duhet mi bo? Duhet atij fe virusi në organizmin tonë që ka kalu, me ja ngushtu rrugët, me një fjalë, me e sulmu, me e vdek, me e likvidu, se ta likvidojsh ata, ti jeton menjëherë i lirë, jeton shnosh, ban ma mirë. Shejtani ka thonë Rasulullah s.a.s. Qarkullon gjakin e juv, në trupin e juv, sikur shka qarkullon gjaki juv. E çka mi bo pra? Me shku në ambulanta? Ki me siguri me, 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 me micin ki s'merr vesh. Ki micinët nuk i din. Micini i këtij është qetër sen. Thueti, A'udhu billahi minesh shejtanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Çka ke bo këto? Injekcien 1.800.000 kubik e cila funksionon momentalisht E ke zhduk, e ke lon, ja ki pengu kejt kanalet ka qarkullojnë nëpër gjak. Ka met gjaku i jot i lirë me funksionu drejt, edhe me të çu me mendu drejt. Çka, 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 çka bone ti? Ti s'i ke lon asnjë rrugë. Kul a'udhu bi rabbil falak, min sharri ma khalak, unë mbrohem o Allah me tije, prej atij djallit të cilin ti e ke kriju. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Me mbrohem prej tij, prej me tij e prej djallit i cili mundohet gjatë kohës lindjes edhe perëndimit, të jem nën kontrollin e atij. Wa min sharri naffathati fil uqad. Edhe mbrohem o Zot me tije prej atyve grave të poshtra, prej atyve grave Namussëze, prej atyve grave me moral shumë dobët të cilët, po i mirrkën do pej, e po i lidhkën nije nije, e kur po e lidhkën atë nijen, po e pështikën. Neffathat, i thojnë qësaj, qësaj i thojnë neffathat, po e pështikën, e se shka bojnë me ato pej ku me dit. Po ja çojkën dikuj, po ja likën a gjeme një vend dikun, e tani shqetësime familjare sa të dush, apo? Kur ndodhe kjo, kur gjosa, ajo e zeza e madhe nuk ndodh këtu, ajo e zeza e madhe ndodh qetër kund tëne. Ai shqetsumi, kur zoje me i re dirët e atyve njerëzve, shka shkallzojnë ilaç tëne për këto pejt e lidhun, për të cilët Allahu Xhelle Xhelaluhu në Kurani Kerim ka fol, ato tëne henez e bojnë domin ma të madh. I thojnë, nusja vllajt. Hec e shko te shpia tëne mo. I thojnë për shembull, vllavi, vllavi jot, bash vllavi, e paske një vlla s'po të dojka. I thojnë, mixha jot, vllavi babës tan po të bajka ty dam, e ai njeri tëne kur shkoj, a gjetë shpia, qysh me dasht atë mixhën e vet? Qysh me dasht atë, qysh me respektu atë nusën e dajës tëne? E paske bash të dajt këtë njerin të dajt e tu. I mjerit, kejt familja e dajve tëne mo, i ftofën, a realitet ati pari s'ka kurgjo, të vërtet. Ati pari s'ka kurgjo të vërtet. Allahi na, shka ban ti pra thu, min sharrin neffathati fil uqad, o zot, mbrom prej sherrit atyve grave, të cilët i lidhin këto nije, po i lidh këto nije në pej, Allahi ka kallzu në Kurani Kerim suratul Falak, e po i çojkën me një vend, mos e që ku e di që i bojnë ato punë, po smukën njerëzit. Po mbrom o zot, e qështu si të thujsh, qështu si të thujsh kur bish me flet, Që këtë sure si ta knojsh kur çohesh prej gjumit. Mos ki gajle, o vllavë jam. Mo kejt pejt e duhonit në dunjo shka, vargat e duhonit në dunjo shka e në gjithë duhan me t'i lidh nije, kota. Kot, e dini pse? Pse muxhizja, sihri ekziston, edhe ai funksionon me emnin e Allahu Xhelle Xhelaluhu, edhe i ban damët e veta, veç ta kini nërmen, se muxhizja gjithmonë është më e fortë se sihri. Ta kini nërmen këta. Ta kini nërmen, po ta kini një iman, në besim, se muxhizja është më e fortë se sihri. Për qatë, Zoti n'Kurani Kerim ka thonë suret Taha, Wala juflihu sahiru hajthu ata. Sihirbazi pi ka t'doje t'vene, s'ka fajde para muxhizës. Ky ajet ka zdryp në hakin e kuj. Në hakin e Musa a.s. Kur ka pas gara. Felemma elkau kale Musa. Kur i kanë qitë argumentet edhe, edhe, edhe ato fe, sehiret Firauni me, me ato vuzerat, me ato ministrat e vet,. Musa a.s. edhe e ka qitë shkopin e vet, secilit vetën. Mirë, a pështoi Firauni me, me, me sihirbazët e veta, a pështoi a fitoi, cilën e boni? A fitoi a humbi? Hum, pse? A thonë, wala juflihu sahiru hajthu eta. Pi ka t'dojet vjen ai çka ban sihr, para muxhizës e ka kot. E mirë, Kurani Kerimi shka është? Kurani Kerimi a muxhize. Pra, a kalojnë nyjet e penjve të grave para surës kul eudhu bi rabbil felak? Nuk kalojnë. Për qatë, vllavi jem, a ki qef gjithmonë me qenë i qetë? A ki qef gjithmonë me qenë pa probleme në familje? Thuj. Min sharri neffathati fil ukad. Wa min sharri hasidin idha hasad. O Zot, po të lutem që të mbrojsh, me ti e po mbrohem prej synit xheloz, prej synit që ka hased mrena. Min sharri hasidin idha hasad. Pse nuk e kalon o me kaq? O Zot, po mbrohem me ti e prej synit atij çka ka hased. Pse s'e kalon me qekaq po ka thonë, si të boje hased. Aha. Pra, ajeti ka dasht me na kallzu, se mos të mashtrohet dikush me thonë, une s'kam hased. Une hoxhë jam, une kam hasedin sa një bostan i madh në zemër. Ti e ki hasedin pak më të vogël, ndoshta e ki pak më të madh, veç nuk guxon me thonë njoni prej njerëzve, unë s'kam hased në zemër. Pse s'guxon a thu? Pse s'guxon? S'guxon se është mahluk, krijesë, hasedi është krijesë e Allahut në zemrën e njerit mrena, te çdokush. Për shembull, smuja e rakit, mos u tutni, s'ka m'u tut. Smuja e rakit, a ka njeri në dunjo që s'e ka? S'ka. Smuja karcinom e ka emnin për shembull në latinisht. A ka njeri në dunjo që s'ka karcinom? S'ka. A ka njeri në dunjo që s'ka tumure mrena në trup? S'ka. E pse do pra, pi rakit a diset më, më shpejt, apo? Mos, po bëjmë llaf m'u tut, a diset shpejt, po? E pse do po rrnojnë 100 vetë pra? Aha. Kejt e kanë karcinomin mrena, ama duhet me pas një amil, një lëvizës, për me e trazu ata me ja nis me funksionu me myt mu edhe tije. Se aja mrena. Edhe hasedi është mrena, po duhet dikush me e lëviz ata, mu bo shkak me e lëviz, ani me ja nis unë me bo hased, se s'guxon me thonë se kam mrena. S'guxon, aja është aty, e kush a ma i miri pi neve? Qaj shka i ka injekcijat ma të forta, e ja shkel kokën, ja vnon komën qafë, nuk e le me të smu. Qaj a për neve ma interesant pi kejve? Për qatë ka thonë, min sherri hasidin mbrom o zot, prej atij shka ka hased edhe e shtin hasedin funksion, në funksion. Pra, kejt kanë, ama do s'e shtin, do e, do e mbulojnë, do e shtridhin, do e ngushtojnë, do s'e lonë vetën, me, me, me u bo njerëzi me hased, me, xheloz, me xhelozi në zemër. Se hasedi a mos të mashtrohet kërkush. A po keni qef me ju pru argumente se kejt kanë hased? A po doni një, një, një 200 argumente njani mas tjetrin? 200 janë shumë, një 3 a 4 i keni boll për sonte. Hoxha, hoxha juve që po ju kallzon ders. Ku i ban hased, a keni qef me ditë? Qamili çka i ruan dhëmbt 100% jo. 100% jo. S'ka të përbashkët me ata kurgjo. S'ka të përbashkët. Me atë çka ju ka bo sivjet kallamoq e batha shumë, hiç. Hiç. Me atë rrobaqepsin çka kep ka teshave mirë e ja shkon atij qetrit rrobaqeps, as pak. Me ka? Runa zot. Me armi i thonë dikush, ue bre hoxhë be. E pa shumë mirë be je tu kallzu ders. Në teravi fort e fort s'ën po të morim vesh ku e ki qëllimin, s'ën po të diktojmë se ti i kije pak fajet, edhe na i kemi pak. Ti po del menjëherë mas iftari, na po dalim menjëherë mas jacije. E s'ën po të morim vesh bash mirë. Një qini mo shumë shumë freskët imi tu të kuptu. Kejt mirë rregull. O shka jam konë be e kam falë xhumanë gjen në Tetovë. E kam ngu një hoxhë, ka ve po ti zero be ishe nga ta ti. E di çka i ki bo hoxhës tanë? Ja ki trazu hasedin zemër që shti une, veç më ngili gicë këtu. Aj ma mirë se une, a? Bre se s'pe njof une. Aj me mu ka msu. Ngoshti muhabet. Aj me mu ka msu. Cëllin bre e ki ngu, Nexhati hoxhën. Nexhati Hoxhën, po 5 veta kanë me mu në fakultet notat këtë 60 që i ka pas, 70 që minzi ka kalu. Kush po të le mara me të qitë këtë për mi veti që tërkan ti, a i në men ajo? Bujku, ai shka mirret me tokë, a i ban haset hoxhës ndonjëherë? Allah, Allah, se qita për që mi ka knuaj që ti boj haset hoxhës. E ai ku i ban haset? Kur të kapërce para ndonjë arës filonit, as një rroj bari kurkun s'e kalon, veç bereqeti edhe dhevi, të pi. Në. Me në, se. A për një me që kjo, a për një me? Shnajderi, shnajderi, berberi, berberit, sheqeri, sheqerit, kejt këto punë qështu shkojnë. Ama kryesore prej neve, ma i miri, cili a ma i miri joni? Ai shka thot, o zot, ndihmo që ta uli këta une, ta baj pak, ta uli, ta baj pak këta, ta baj të vogël e ta muj. Cili a ma i miri prej neve, qaj shka e ka mujt këtë smuje? Qaj a ma i miri? E cili a ma i shnoshi prej neve me shëndet? Qaj shka smundjen e vet e ka, e ka, e ka mujt me ilaçe? Cili a ma i miri prej neve? Qaj shka problemin e vet e ka mujt me sabër? Se ti s'e hek kejt. Idhnimin e mormi për shembull xhemat i ndershëm, idhnimin. A ka njeri, a duhet na mu idhnu sipas fesë tonë? Jo. Mirë, a ka njeri shka s'e ka me veti idhnimin? S'ka idhnim hiç filoni, s'ka idhnim hiç. Ta dini se ai shka hiç s'ka idhnim, ai a i smut. Ai a i smut. Qish, që njonin pe marrim e pe ja hekim idhnimin kejt. S'ka idhnim mrena. Ja kemi nxjerr idhnimin pi trupit. E thore me ja marrë këti arën, shka ban ki me shku me ja mjell arën duhan pik të rrafshit që ashtu ai s'ka i tarës, ti sa nëkin edhe rasadet, argatët, Po shkon me ja mjell arën duhan për veti si vetë. Shka, a, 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 a di ki me reagu ki? A di? Ja mi gjalin s'kaj tullë që atë jam i t'ja pret një gjallë. A di mu idhnu? Pra, a po bajka me pas idhnimin a mos me pas? Që cila kanë ma mirë? Islami ka thonë, idhnimin pa tjetër, Allahu Xhelle Xhelaluhu e ka mjell neve, ai aty duhet me konë, ama ne shka duhet me bo. Kur doje ai mu ngrejt, valën. Kur doje me livrit prej venit, valën, ai në të rrije aty, se duhet nesër. Ama në hin luft pa u idhnu, shka ta merr menja? Ha? Nesër e ka vendos shkavi mi ra katunit tonë. Na shka duhet me bona? Me na i hek kejt idhnimin, si të hushmi na përqosh edhe shirmi seri shka u bojnë. Ka po bi njerëzit. E mirë, idhnimi, a kana mirë mu hek, a kana mirë me kon aty? Jo, vllavi jem i dashur. Kur të sulmoj armiku, idhnimi duhet, kije farz, qysh e kije farz me e hunq, atëherë e kije farz idhnimin me trazu, edhe mu bo shumë, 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 për tepër mu bo i ashpër, me, me tut armikun me të kshirë, me ai kur të shofe ti e me plas. Jo, jo, jo kur të ngresh kamzën, kamzën a vonë, veç me të pame me i plas zorra qorre. Hazreti Alia xhemat, rini. Kush po fol një më do këta? A po fol një culla jo? A i madha, mos fol or burra, mos fol në xhami. Hazreti Alia, kur e ka ngrejt shpatën ta prese një mushrik, ka urdhzu poshtë, edhe ka ngrejt shpatën ta prese, e ka pështi ai për fundit, e ka hunë shpatën, Hajt shko të shpi. Të shtu. Hajt shko të shpi. Ka thonë, pse kështu? Ti, ti dashte me më pre mue, unë të pështina shti shko të shpia. Ah, ka thonë, shti shko të shpia. Se kur dashta me të pre, isha i idhnum, do të thotë e kisha instinktet e idhnimit, i kisha deri në fund të rezuta kejt, Dashta të heki krye në emën të Allahu Xhelle Xhelaluhu, se ti je mushrik, ti duhet me të pre. Ama kur më pshtine, hajtë shko thash po më mashtron e po të pres për hatër shejtoni, se më thot shejtoni, ha, biri dhe hop, që biri që shti, se, a pëshe, e pave të pshtini. Edhe që shti, që se ngoj pra ata, hajtë shko të shpia. Tha, a, a që ka që holli këshirë një punë, tha, në qësi momente të rona, a, tha, edhe ma holl bile. Tha, ki islami juv qisha, tha në islamin tonë thotë, eshhedu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, tha pishti e tani jam asker me ti, edhe unë jam musliman. Ama ta keni me dije, e pat Alijen të but, a shko te shpia, e pat të but. Veç ta keni me dije se në atë momentin kur a konë ngrejtën për me pre, a konë fort hidhnushëm. A konë hidhnum fort, s'ka tu kesh, ato punë s'bohen tu kesh. Ato punë nuk bohen me tel çeteli në dorë. Ato punë shkojnë e hej, duhesh me qenë saltanatli tepër i mrolt. E këta duhet me pas. Ama në qetësi qështu, për ujin te ara, a ban, a, për ujin te ara me vadit, a duhet me ngre? Se ka venin. Çka duhesh me i bo pra ati? Me shtrijë, me unë të poshtë hidhnimin. Vetë, suj, hajt shko. Hajt shko. Hajt shko, thu, vaditi unë e nesër, shtu. Vaditi unë e nesër. Se hidhnohesh ati te uji, ama takohesh në saf tëne. Këto dyja nuk shkojnë bashkë. Te uji i hidhnushëm, saf xhamisë bashkë nuk shkojnë. Takohesh tëne në qelime, takohesh në darsëm, takohesh në degë. Tabutin e xhenozës duhet me e bajt bashkë. Nesër duhet me dal me anmikun me luftu bashkë. Nesër me anmikun duhet me dal me luftu bashkë. Shka s'ka, kejt janë tëne punë përbashkëta veç ajo keq. Kujdes! Wala faqihun wahid ashaddu ala ash-shaytan min alf abid. Ka thonë shejtani, ka thonë Rasulullah alayhi salatu wasalam, një prej ulemave është shumë më i vështirë për shejtanin se 1000 njerëz që i bën ibadet Allahu xhalla xhelaluhu pa dituri. Wa li kulli shay'in imad wa imadu ad-din al-fiqh. Çdo gjë ka shtillën e vet, dituria është shtilla e Islamit. Med, cila punë në islam ashtë ma me rëndësi? Shka ma me rëndësi në islam? Kale el ilm. Tha ma me rëndësi në islam a me qenë dijetar. Ejjul ameli afdal ja Rasul Allah. Kallzona në islam shka është ma me rëndësi? Tha ma me rëndësi në islam a ju të mësoni. T'u bani ditur. Fa kile ejjul ilmi turid. Tha ja Rasul Allah. Cëllën shkencë e ki për qëllim? Ti po na thu neve me dit. Na po kemi qef me e definu. Cëllën dituri e ki për qëllim? Tha el ilmu billahi ta'ala. Tha diturien e cila ta mundëson me e njoft Allahun xhelle xhelaluhu qatë e kam për qëllim. Thojnë njerëzit të cilët nuk na kuptojnë me të parën, edhe se kemi spjegu hala anena në vazhdim. Ra, po atëherë Islami pi përjashtoi ka kejt shkencat tjera. Ai po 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 anoj ka pra vetëm ka ajo që ta njifësh Allahun xhelle xhelaluhu, e shka mi po shkencave tjera pra? Aha. Jo kështu. Te na në Islam nuk ka shkencë e cila nuk na afron me njoft Allahun xhelle xhelaluhu me përjashtim disa shkenca na bojnë si të studiohen me u largu prej Zotit. Ato janë pak Allahu i ka ndalu. Cilët janë ato? Shkencën e sihrit, shkencën e magjisë. Allahu xhelle xhelaluhu rreptë e ka ndalu mu mësu. Për shkak se ajo na largon prej Zotit edhe na dan prej njani tjetrit, na ban na idhnon. Këta e kemi të ndalu me mësu. E, e, do si, si t'jetë Si t'jetë shkenca e pornografijës, si t'i thoje dikush shkenca saj, islami e, i madh e ka ndalu rrept. Pornografi, pleqët e din këta shumë mirë se ka nga fjalë moderne. Pornografia, dini kur i thojnë pleq? Qato gratë çka pinojnë kalendar, në duvar, a i kini pa? Slik, e grave, pas një tesh, qashtu, salamadi. Hajvan hesapi de? E shkencë po i thojnë do, shështi, teri frik nuk i kanë pas thonë. Shti po i thojnë edhe asaj, shkenca mbi pornografi. Allahu xhelle xhelaluhu këta e ka ndalu rrept. Vizatimi me dorë i figurave prej të cilëve na ditën e kiametit do të vujmë. Allahu xhelle xhelaluhu e ka ndalu rrept. Këto nuk na afrojnë ka Zoti, këto na largojnë prej Allahu xhelle xhelaluhu. Ama, shkenca e medicinës, shkenca e fizikës, shkenca e kimisë, shkenca e algjebrës, shkenca e matematikës, astronomia. Se, seizmologjia, biologjia, e mos t'i njeh me rend. Këto janë shkenca të cilët, ka nja, ka nja me i studiu mirë, kejt njerëzit i bojnë, jau bojnë njerëzve të mundun, Allahun e vet me e njoh. Medicina, mos të folim, mos ta zgatmi hiç. Allahu në Kurani Kerim ka thonë, wa fi anfusikum afala tubsirun. Studioni organizmin e juv, më gjeni mue në ta mrena. Studioni organizmin e juv, më gjeni mue mrena. Medicina, a po të afrojka ka Allahu xhelle xhelaluhu. Ky ajet ajet drejtpërsëdrejti, pa, pa i ra okolla. Studioni organizmin, vetveten studioni, më gjeni mue. A njeri nuk duhet shumë me studiu në vetveten. Kurgjo, hu një element trupit tanë merret, organizmit tanë, Allahin tanë xhelle xhelaluhu e gjonë menjëherë. Flokt. Flokt. Shko te berberi, edhe heki me maqinë kejt. E thuj berberit mos m'i hup. Mshtjellmi me një, me një tesh, çoj te shpia, edhe merri ka nja, ka nja, ama në mikroskop, jo me sy kështu, mikroskop, ka nja, ka nja merri, asnjë kime s'e ki të trashë sa qetra. Kejt kimet e flokëve janë me trashësi veç a veç, asnjë kime s'a e trashë sa qetra. Qëto a s'e ke gjetë Allahun tanë? Boll, ma shumë nuk duhet. Ma shumë nuk duhet, për njerin e mençur ma shumë nuk duhet. Mbrojtja e gishtit tanë me anën e thonit, i vumë prej anës perëndijës në vendin bashkë ku duhet, a s'a argument a. Vijat e gishtit, vijat e gishtit, sjellme në gishtin tanë. Allahu xhelle xhelaluhu i ka bo asnjë njeri në botë mos t'i ketë njajt, edhe shten shkencëtarët kur janë zbulu, kur i kanë zbulu këta, kjo a konë shumë frikë, kur a zbulu që ato që po e nojmë na gisht, dikun bashkë për qatë e nojmë, nuk i ngjan gishti i gishtit qetër në botë, kurkun hiç, janë gëzu dijetarët e meritojnë, meritojnë me, meritojnë me i respektu për këta që e kanë zbulu. Mirëpo Allahu xhelle xhelaluhu në suratul Qiyame, në xhuzin 29 Kurani Kerim ka thonë, çka ka thonë? Ka thonë, asnjë gisht, gishtit tjetër me vija nuk i ngjan. Çelne Kurani Kerim në suratul Qiyame, në xhuzin 29 Kurani Kerim, ajeti 4 apo 5, si mos jem, si mos jem, si mos jem, si mos t'i kem, si t'i kam gabu numrat. Bela qadirina ala an nusawwiya banana. S'po du me fol për midën, shka i keni bo ju mideve t'jua një iftar që tash, është katastrofë. Fabrik, fabrik, pogon privat, fabrik private, jo zhelezar, jo zastav, jo Ves Alpina, as Bayer, as, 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 as BASF, fabrik privat, privat, shka do me thonë? E jotja, veç për tije. E dini shka i kini bo një iftar sonte? Pite uje nëpërmjet zejtinkave e lakrave dhe patlixhanave, portokallave, urizit e mishit e tlinit e zejtinit e, e çka mos mo? Kjo a sulm! Kjo a sulm! Mirë, po prap se prap, keni ardhë në xhami me falë teravin, shkoni me flet natën, kejt qetërkush e kshir sistemin e stërvitjes, sistemin e ndamjes, Për lotin ujin veti, për rruzat e kuqe problem veti, për rruzat e bardhe problem veti, leukocitet problem veti, trombocitet problem veti, thartina e veshit problem veti, longu i guhës problem veti, tomli i nonës problem veti, gja... Allah! Kush, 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 kush? Qashtu ti gjatë në më gjohë me shti n'thes, Edhe me shku me flet rahat a? Merri pi kejt mileteve në dunjo ka njo, e shtini me një sobë te shpia jote të në shko fli. Pi kejt mileteve në dunjo, që ato ma të prapti çka janë, shtini me një dhomë të në rahat, kshiri shka bojnë ato, që ti i ki shti n'iftar, pi kejt mileteve ka nja, u knaqe. Allahu Xhelle Xhelaluhu ka thonë në Kurani Kerim, wa fi anfusikum efela tubsirun, në vetvetiun e juaj ju a s'po shifni a? Ashhadu an la ilaha illa Allah. Thanë ja Rasul Allah, na po të pysim ty për cilën punë ma hajrli, ti po na kallzon neve për diturinë. Do të thotë, sikurse ju ka dok këtyve se përgjigja s'ka ardhë me ven. Thanë ja Rasul Allah, cila puna ma hajrli, tha me ditë. Tha na, na po të pysim cilën punë, ti po na kallzon me ditë neve. Sa është përgjigja e mathun mirë me pyetjen tonë? Tha Rasulullah a.s. Kalilul ilmi jenfau ma al ilmi billah, Tha pakica, dituria pak me, njoft, me njoftimin e Allahu Xhelle Xhelaluhu është e dobishme, kurse shumë dituri e shumë kufër, s'ka hajr prej asaj. Shumë dituri e shumë injorim Allahu Xhelle Xhelaluhu, s'ka prej asaj gjo. Hazreti Alia, kerramallahu vexhheh, ka thonë një shoqit vet, Kumejle ka, Kemile ka pas emnin, el ilmu khajrun min el mal. Që tash do ta kritikoj, Do ta bëjmë një kritikë vetveten do ta kritikojmë. Çka me shku me kritiku tjerë? Kur kemi mësu në shkollë, nëpër klasat e shkollës tonë i shkrujshin do parola të bukra, qetësi për shembull, mësim, mësim dhe vetëm mësim. Këto janë gjona të shtrejta kush di mi, mi, mi kvalifiku, kush din mi vlerësu. Njonja prej parolave që u shkrushin n'klasë, ma mirë me ditë, Se me pas, kështu ishte, ma mirë me ditë se me pas. A Naimi ka thonë, a kush ka thonë që tash momentalisht nuk jam në men. Veç na çka po dojmë me thonë asht kejt tjetër sen. Se këte, as s'e ka thonë Naimi, as s'e ka thonë Shemsuddin Sami Beu, as nuk e ka thonë Abdul Frashri, as s'e kanë thonë shkrimtarë tjerë shqiptar, as s'e kanë thonë ato arab, as s'e kanë thonë ato francez. Kjo, nuk, kjo është përkthi në gjuhën shqipe, prej shkrimtarëve tonë në Stamboll, në ato dita kur njerëzit agjemsonin, A këtë fjalë s'pari herë e ka folë Alia kerramallahu vexhheh. Mirëpo, ato ka pas njerëz gjithmonë në gjenerata, kur kanë pas qef ndonjë fjalë të shejtë, madhe, me kuptim të madh, me ja bo tapi vetvetes se kush e fjala, burimi i kësaj fjale kesh unë, nuk e kanë spjegu, ja pe midisit fjalisë huj e kanë marrë ja fillim ja mbarim, nuk e kanë spjegu tanë fjalien që mos të vijë tërë te burimi kollaj, pi ka rrjedhi. Ma mirë me ditë se me pas e ka thonë Hazreti Alia. Unë nuk do ta spjegoj vetëm këtë, po do ta spjegoj këtë fjalien se a kjo e gatë, nuk ka veç qaq, ashtë deri në fund. Ka thonë khajrun, el ilmu khajrun min el mal. Ka thonë dituria është më e mirë se pasuria. Ma mirë me ditë se me pas. Mirëpo, ato njerëz që e kanë ngu Hazreti Alien këtë fjalë, nuk janë pajtu bash qaq letë veç me qekaq, tu e ditë se Allahu ka thonë në Kurani Kerim, në suratul Kahf në xhuzin 15, el malu wal banuna zinatul hayati dunya. Pasunia edhe evladi janë dy zbukurimet më të mëdha të kësaj bote. Pasuria edhe evladi janë dy plotësimet më të mëdha të kësaj bote. Tha ma mira me ditë se me pas. Eu, Allahu Xhelle Xhelaluhu ka thonë në Kurani Kerim, pasuria dhe evladi janë zbukurimet e plotësimet mëdha, ky po thotë ma mirë me ditë se me pas. Mi, këta duhet me argumentu. Çka i ka thonë Aliu këtij shoqit në vazhdim të nena? Ka thonë, el ilmu jahrusuka. U për qatë unë kam qef kjo fjalia agje në shkolla ku të shkruhet, kejt pra në të shkruhet. Pi fillimit e deri n'mbarim. Ka thonë, dituria të run tije, mallin dush me rujt ti. E pave dallimin? Dituria ti e të run, a repat dush me shku me rujt me tërfuk. Më njëherë, a është boll me ditë se ma mirë, kana me ditë se me pas. Tha, el ilmu jahrusuka, wal malu tahrusu. Tha, dituria të run tije, a mallin e run ti. Wal ilmu hakimun wal malu mahkum. Tha dituria është gjykatës, a pasuria është e gjykume? Dituria çka është? Dituria është gjykatës, a pasuria është gjo e gjykume? Me çka është e gjykume? E me larën bëstan një hektar, dejt të rëma los, kejt qef kur këshosh me kshirë mëngjes, kthehesh te shpia fla rahat se e kish marrë hugjumin për këtë verë mo, Mas nja një jave po lipke uj, kish lidh, kish nis mu shej, e shkon ja ti mon ti një uj branet ftoft mirë, kur të shkojsh mas tri ditëve, gjim se, ishte kalb, kejt, ishte kalb. A kana molli jot i gjikum pra? I gjikuma, mutlak. E me larën grun Deniz, bash të shej, në datën 29 maj 1961, vjen breshni prej, prej malsis, Edhe i çon fillet e asaj ket nëpër soba në Stamboll nëpër stana i shti atje, Allahu alem. A kana molli i gjiku? Mirë, breshni e merr diturinë, a i ben ndonjëherë telashe diturisë, dhe dituria shumë ma mirë se me pas. Wal malu tankusuhu nafaka, pasunia, tha Alia, pakohet me të dhanme. Pasunia pakohet me të dhanme. I ka njoni pi juve, 10.000 metre tokë. Dhe pi sot e tane gjeme vetë. Pi sot e tane 1.000 metre i kam lonë për xhamien Halid Efendit Sllupçanit vakëf. Sa kanë met? 9.000 metre, a janë ma pak ajo? Wal ma wal ilmu yazdadu bin nafaqa. A dituria duke e dhonë shtohet, bëhet edhe ma shumë. A i pave dallimet tha Hazreti Alia? Me ditë edhe me pas? Pra, këtë fjalë as që thashë edhe një herë as që e ka folë Naim Frashëri, as që e kanë folë vëllezërit e tij, as që e ka folë ai tjetri shkrimtar në Arabi, as në Francë, as kërkun, këtë fjali e ka folë Alia karramallahu wajha, fjalë t'shtrejt, fjalë fjali të bukra, fjalë me argumente, fjalë të cilët logjika e shëndosh nuk i kthen asnjëherë prap, e me të vërtet është gjithmonë më mirë me ditë se me pas. Allahu xhelle xhelaluhu na i boft mundën ato dijet, e atë që ta ta spjegoj në fund sonte, është Sulejman a.s. Fjali shumë e shkurt edhe dersi po merr funi joni sonte, i kanë thonë ja Sulejman, pejgamberi Allahut i madh, apo ki qef ti ma mirë me dit, apo ki qef ma mirë me pas. Tha cillën po e zgjedh prej këtive? Tha, unë po e zgjedhi prej këtive ma mirë me dit. Allahu xhelle xhelaluhu tha, Sulejman a.s. kur ka thonë ma mirë po du me dit, ja kam dhonë edhe diturien, edhe pasurien. Lillahi l-Fatiha. الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. Ultimelor detalii vizând de instituirea autoguvernării palestiniene în fâșia Gaza și districtul Ierihon din Cisjordania. Principalul negociator palestinian Nabil كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Astăzi, discuțiile israeliano-palestiniene axate pe probleme economice. Coloniștii israelieni din Cisjordania au blocat circulația rutieră din acest teritoriu ocupat de Israel. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم. يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم. Zotin daima Që na ka falë këtë dunja Shyqyr Zotin daima Që na ka falë këtë dunja Na ka falë na ka jaratis Me krejt qartet e islamis Na ka falë na ka jaratis Me krejt qartet e islamis Për qata shyqyr me i ba Që na ka falë këtë dunja Për qata shyqyr me i ba Që na ka falë këtë dunja Zoti ynë na ka falë Prej dunjaje kemi me dal Zoti ynë na ka falë Prej dunjaje kemi me dal Kemi me shku n'ahiret Mazon pra për xhenet Kemi me shku n'ahiret Mazon pra për xhenet Kjo dunjaja është një Shka ta mbellë qa keme marr Kjo dunjaja është një Shka ta mbellë qa keme marr. Rame flet një nat Zoti boni emër T'baj djalin kurban Hazret Ibrahimi I tha grujes vet Nesër të më ndrrosh djalin Dhe të shkoj n'zijafet Hazret Ibrahimi Shkoj me djalin n'mal Ismail bre biro Du një fjalë me të thonë Zoti ka bo emër Ti kurban me të bo Mu ki qillu evlad Si të të presun ti Ismaili i tha T'lutem baba jem Emrin e Zotit Ti tha çoje n'ven Mozi mue Zoti Po më dojka qaq shumë Dhimtë në shpirtit Sabër dhe t'i baj Nana Ismailit Nuk di ke kurgjo Me të ndo me shejtoni Shkoj haberi dha Pse ndrrove djalin E qove në mal Baba i vet Ismailin Pe bajke kurban Ti pejsive Laneti shejtan Paç bo Zoti emër Le të bëhet kurban Ti nëna Ismailit Ti s'po. Më dhe mu bes Kur t'ja shifsh djalit Këmishën plot me gjak.